Sot po ju prezantoj një tjetër zhvillim skandaloz. Vangjush Dako është kapur në flagrancë duke bashkëpunuar me grupet kriminale më të rrezikshme të Durrësit, ku i kërkon të vjedhin dhe blejnë votat për zgjedhjet e 25 qershorit 2017. Shërbimet inteligjente, duke përfshirë ato të vendeve partnere, e kanë kapur gavil Vangjush Dakon duke bërë pazare me telefon. Në këmbim të blerjes votave dhe dhunimit qytetarëve, Dako ju premton kriminelve tendera. Janë miliona euro që Vangjush Dako ju ka premtuar kriminelve, vetëm që ata të siguronin vota dhe pushtet për Partinë Socialiste. Por këto pazare të ndyra tashmë janë të dokumentuara dhe janë nën hetim prej disa kohësh nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Këtë fakt e di Gjushi, por e di edhe mentori i tij, Edi Rama.